Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ma ba'd. Për çështjeve të rëndësishme që do t'i kushtojmë rëndësi ne si umat, po si umat islam, po ashtu si edhe si individa, është përmirësimi. Po që secili prej nesh mundohemi ta përmirësojmë veten tonë, edhe t'i përmirësojmë të tjerët aq sa kemi mundësi. Argumentet për këtë çështje janë të shumta. Po për ajeteve të Allahut subhanahu wa taala shohim se kjo ka qenë tradit apo rrugë që ne kanë ndjek pejgambert. Allah subhanahu wa taala tregon për Shuaibin alayhis salam në surën Hud, në ajetin 88, i cili ka thënë popullit të tij in uridu illa al-islaha mastata'at. Unë dëshiroj vetëm të përmirësoj atë që mundem, atë sa kam mundësi. Wa ma tawfiqi illa billah. Kurse suksesi vjen vetëm prej Allahut subhanahu wa taala. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ati kam shtetëm dhe vetëm te ai kthehem. Po ashtu Allah subhanahu wa taala tregon se çfarë porosie i ka dhënë Musa alayhis salam Harunit, kur ka shkuar mu taku me Allahun subhanahu wa taala në kodrën ose malin e Turit. Në surën Araf, Allah subhanahu wa taala tregon se wa qala Musa li akhihi Harun akhlufni fi qawmi. Edhe Musa i tha vllaut tij Harunit me zavanson e popullin tim. Wa aslih, edhe përmirësoj njerëzit. Pra nëse shet diçka gabim, përmirësoj. Wa la tattabi' sabila al-mufsidin, edhe mos e ndjek rrugën e ngatrestarëve. Madje Allahu subhanahu wa taala na tregon se përmirësimi i vetes së tjerëve është një lloj garancioni që Allah subhanahu wa taala mos me zbrit ndëshkimin e tij mbi një popull. Pra në surën Hud, në ajetin 117, Allah thotë: "Wa ma kana rabbuka liyuhlika al-qura bi dhulmin wa ahliha muslihun." Zoti yt nuk do të shkatronte qytetet me padrejsi nëse popujt e tyre ose banorët e tyre do të ishin përmirësues. Po nëse ata nuk po thonë do të ishin të mirë në veten e tyre. Mirë po do të ishin përmirësues, pra që i përmirësojnë edhe tjerët. Atëherë Allah subhanahu wa taala nuk do t'i shkatronte ata. Po ashtu Allah në surën Bakara ajetin 220 thotë: "Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih." Allahu e din atë që është punë mirë, vërtet atë që është punë keq, edhe atë që është muslih që i përmirëson tjerët. Prandaj nisëm nga këto argumente, inshallah prej sontit do të fillojmë me disa me një varg ligjëratave, përmes cilave do të kuptojmë ose do të sqarojmë disa përmirësime sheriatike, përmirësime fetare, përmes cilave përmirësohet ummeti islam. E pari që do të fillohet me përmirësim është me përmirësu zemrën edhe gjuhën tonë. Po ta përmirësojmë zemrën edhe gjuhën tonë. Nga se me përmirësimin e zemrës edhe gjuhës përmirësohet trupi, po përmirësohet i gjithë trupi jonë, se përmirësohet vetë individi. Dhe kur përmirësohet individi, atëherë përmirësohet familja. Dhe kur përmirësohet familja, përmirësohet i gjithë komuniteti. Dhe kur përmirësohet komuniteti, atëherë përmirësohet i gjithë ummeti. Prandaj piknisja e përmirësimit është te vetja jonë. Spari pra me fillu me përmirësu zemrën tonë edhe gjuhën tonë. Pasi që dim, zemra sa i përket organeve të trupit ose gjithë trupit tonë është sikur çobani ose bariu i cili e ruan kopën e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadithin që transmetojnë Buhariu dhe Muslimi: "Ala wa inna fil jasadi mudghah." Ka thënë vënë re, vërtet në trup është një copë e mishit. Idha salahat jasadu kullu. Nëse ajo përmirësohet i gjithë trupi. Wa idha fasadat fasada al-jasadu kullu. Nëse ajo prishet i gjithë trupi. Ala wa hiya al-qalb. Sot vjen re kjo copë e mishit të zemrës. Kurse gjuha është sikur sa i komandanti suprem, i cili komandon gjitha gjymtyrët ose organet tona. Në hadithin që transmetojnë Tirmidhiu edhe të tjerë, edhe që është hadith hasan, është hadith i mirë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Idha asbaha ibnu Adama fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisan." Kur biri i Ademit, pra njeriu zgjohet në mëngjes, atëherë krejt
gjymtyrët e tij, këtë organet e tij, pjesë e trupit i binden edhe i nështrohen gjuhës. Fatakulu ittaqillaha fina. Edhe i thonë gjuhës, ke frikë Allahut në raport me neve. Fa innama nahnu bika. Nga se ne shkojmë pas teje. Ne të pasojmë ty. Fa in istaqamta istaqamna. Nëse ti fol drejt, pra vepron drejt edhe na veprojmë drejt. Ke gjymtyrë tonë. Wa in i'wajajta i'wajajna. Edhe nëse ti shtrëngrohesh, pa fol fjalë jo drejta, atëherë edhe ne veprojmë jo drejt. Allahu subhanahu wa taala ka bën ndërlidhje të ngushtë mes gjuhës edhe zemrës në fjalët e tij në surën Ra'd, në ajetin 28 ku thotë alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ata që kanë besu, e zemrat e tyre qetësohen me përmendjen e Allahut, kur e bajnë zikr Allahut. Ela bi dhikrillahi tatma'innu alqulub. Thotë Allahu vjen re, vërtet me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Prandaj nëse zemra jonë edhe gjuha jonë është e mirë, atër kej trupi jonë do t'jetë i mirë. Po kej trupi jonë do të përmirësohet. Nëse zemra jonë edhe gjuha jonë prishet, atër e gjithë trupi jonë do t'jetë i mirë. Khalid Rabi, Allah më shëroft, transmeton, sa si shohim ose lexojmë në tefsirin e Tabirit të Ibn Kathirit, ka thonë, kana Luqman abdan habashiyyan najjara. Luqmani ka qenë rob Etiopias, prej Etiopisë, edhe ka qenë zdrukthar. Faqala lahu maulahu idhbah lana hadhihi ash-shah. Edhe një ditë zotria e tij, po që ka qenë kë rob të ai sklav, i ka thënë therrë një dele. Fadhabaha faqala akhrij atyaba mudghatayn fiha. Pastaj thot, mos e ka thërë ka nxjerrë dy organet më të mira që janë të dele. Fa akhraja al-lisana wal-qalb. Edhe i ka nxjerrë gjuhën edhe zemrën edhe ja ka fru. فمكث ما شاء الله ثم قال اذبح لنا هذه الشاة فذبحها. Pastaj mas një kohë ka thonë therr edhe një dele tjetër. Ai ka therr. Ai ka thonë akhrij akhbatha mudghatayn fiha. Nxjerrë dy organet më të këqija. Që janë do të thotë për kësaj dele. Fa akhraja al-lisana wal-qalb. Atar prapë ka nxjerrë gjuhën edhe zemrën edhe ja ka fru. Edhe ajo çudit. Faqala lahu maulahu amartuka أن تخرج أطيب مضغتين فيها فأخرجتهما وأمرتك أن تخرج أخبث مضغتين فأخرجتهما. Për dy rastet kur turnova mi nxjerr dy organet më të mira dhe më të këqija, i nxjerr këto dyja. Pra pse veprova kështu? Faqala Luqman, atë Luqmani i ka thënë innahu laysa min shay'in atyabu minhuma idha ta. Nuk ka gjë më të mirë se sa këto dy organe kur ato janë të mira. Po asgjë nuk është më e mirë se sa. Wala akhbathu minhuma idha khabatha. As nuk ka gjë më të keqe se sa ato kur janë të këqija. Prandaj inshallah prej sonte do të fillojmë me marr disa derse, të cilat i ka mbajtur dhe i ka pas në formë të hutbeve dhe të ligjëratave, pastaj i ka shkruar në formë libers shehu i njohur që vdes në vitin e kaluar, Allahu mëshiroft, Ebu Islami Salih ibn Taha, Allahu mëshiroft me mëshirën e tij. Edhe i kam përmbledhur këto, do thot, këto dy tema në dy libra ndryshme. Po si ta përmirësosh zemrën tënde, edhe si ta përmirësosh gjuhën tënde. E na inshallah do të fillojmë spari, do thot, me këtë librin e parë. Po si ta përmirësosh zemrën tënde. Edhe nën këtë titull vijnë disa nën tituj tjerë. Po spari, sante që do të flasim për kjo do të jetë si hyrje e librit, është se pse zemra në gjuhën arabe është quajtur qalb. Po në gjuhën arabe zemra është quajtur qalb. Zemra është quajtur në gjuhën arabe qalb për arsye se ajo rrotullohet shpesh, edhe ndryshon shumë. Edhe mendimet e frekuentojnë shumë vazhdimisht, po frekuenca e mendimeve është e madhe, po që i vinë zemrës. Për këtë arsye është quajtur qalb. Pra qalb në gjuhën arabe është marrë prej taqallub, që rrotullohet dhe ndryshohet vazhdimisht zemra. Madje kjo ka ardhur në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që transmetojnë Imam Ahmedi dhe të tjerët prej Abu Musës el-Ash'ari radhiyallahu anhu, i cili thotë ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë inna ma summiya al-qalbu min taqallubihi. Vërtet zemra është quajtur qalb për shkak se ajo rrotullohet dhe ndryshohet. Wa inna ma mathalu al-qalbi
kamathali rishatin muallaqatin fi asli shajaratin yuqallibuha ar-rihu dhahran li batan. Thot shembulli i zemrës është sikur shembulli një puple, e cila është e lidhur për trupin e një pemë dhe cilën vazhdimisht e rrotullon era. Po kur të fryn era ato vazhdimisht e rrotullon. Thot kështu është edhe zemra e njeriut. Po vazhdimisht ajo ndryshon edhe rrotullohet. Edhe Miqdad ibn al-Aswad radiallahu anhu tregon se ka dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam thotë: "Laqalbu ibn Adam ashaddu inqilaban min al-qidri idha istama'a ghalyan." Zemra e njeriut ndryshon edhe rrotullohet më shpesh se sa një tenxhere e cila është duke u zirr. Po që është duke zirr diçka mbrana, që rrotullohet ajo uji dhe ajo gjë që zihet. Po kështu rrotullohet dhe ndryshohet zemra e njeriut. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është lutur shumë. Pasi është thënë në hadithin sahih që transmeton Tirmidhiu, e ka lutur shumë Allahun, ka thënë: "Ja muqallibul qulub, thabbit qalbi ala dinik." O rrotulluesi i zemrave, ma forco zemrën në fen tonë. Po vazhdimisht do të më lut Allahun subhanahu taala, nga se zemra jon ndryshon. Zemra jon vazhdimisht do thotë është në ndikimin e faktorëve të jashtëm që e rrotullojnë edhe ndryshojnë. Edhe ka thonë vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Salama, ja Salama, innahu laysa adamiyyun illa wa qalbuhu bayna isbi'aini min asabi'illah. Nuk ka asnjë njeri veç se zemra e tij është mes dy gishtave prej gishtave të Allahut. Faman sha'a qama wa man sha'a zaga. Kujt kënd dëshiron Allah subhanahu wa taala të drejton, e kënd dëshiron e devijon, pa e largon për rrugës drejt. Allah ibn Umar radiallahu anhu tregon se betimi më i shpesh që ka përdor pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë edhe ka thonë la wa musarrif fil qulub. Jo pasha rrotulluesin e zemrave. Po kështu është betu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpesh gjatë betimeve të tij. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala na tërheq drejtën edhe njëkohësisht na porosin surën Anfal thotë: "Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum." Ajo që keni besuar, përgjigjeni Allahut dhe të dërguarit të tij kur t'ju thret drejt asaj që ju jep jetë. Po shpallja me cilën ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i jep jetë zemrës tonë. Thotë: "Wa'lamu anna Allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun." Edhe dijeni se Allahu vendoset ose bën pengesë mes njeriu dhe zemrës tij. Edhe dijeni se tek ai do të ktheheni dhe do të tuboheni të gjithë. Pastaj thotë: "Wattaqu fitnata alladhina la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Edhe friksojeni një fitneje që kur të godet ajo, nuk i godet vetëm ata cilët kanë bërë padrejtësi, po i përfshin gjithë njerëzit. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, dhe dijeni se Allah subhanahu wa taala dënon ashpër. Po ashtu kur Allah subhanahu wa taala na mëson neve se si me lut Allahun subhanahu wa taala që na i forcu zemrat tona, në surën Ali Imran thot: "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana." Pa do të lutim Allah subhanahu wa taala vazhdimisht, edhe më thonë: "O Zotim, mos i shmang zemrat tona për të vërtetës pasi që na udhëzove. Wa hab lana min ladunka rahma, dhe na dhuro prej teje mëshirë. Innaka antal wahhab, nga sa vërtet je dhuruesi i madh." Kjo është çështja e parë. Çështja e dytë apo pyetja e dytë është: cilat janë emrat e zemrës që përmend Kur'ani? Zemra në Kur'an u përmend me disa emra. Emri i parë është që Allah subhanahu wa taala ka thënë zemrën Fuad. Allah subhanahu wa taala në surën Hud në ajetin 12 thotë: "Wa kullan naqussu 'alayka min anba'i ar-rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak." Ne po t'i tregojmë ty historitë të dërguarat më hershëm që ta forcojmë zemrën tonë. Po ashtu në surën Furqan në ajetin 32 thotë: "Kadhalika linuthabbita bihi fu'adak." Do të kështu veprojmë që përmes këtij Kuranit ta përforcojmë zemrën tonë. Po zemra u shujt Fuad nga se fjala Fuad e ka kuptimin e nxehtësisë. Edhe do thotë që zemra digjet, është e nxehtë dhe digjet. Për këtë arsye është shujt Fuad. Po Fuad e ka këtë. E disa kanë thonë që Fuad nuk është vetë zemra,
Mirë po, fuad është esenca, ose thelbi i zemrës. Pa atje thellësia edhe thelbi i zemrës është quhet fuad. Kurse disa ka thonë pjesa e brendshme e zemrës quhet fuad, kurse jashtme është zemra. A disa ka thonë fuad quhet ajo gjëja që mbështjell zemrën. Mirë po ajo që është e njohur është se do thonë fuad e ka njëjtin kuptim sikurse zemra. Po fuad edhe qalb quhen zemrën gjuhën arabe. Po ashtu Allah subhanahu wa taala zemrën e quhen me fjalën sadr, gjoks. Allah subhanahu wa taala e dim thot në surën Sharh, alam nashrah laka sadrak. Po i drejtohet pejgamberit sa ata nuk të hapëm ty gjoksin tonë, për qëllim pra është zemrën tonë. Po ashtu në surën Al-Imran në ajetin 29 thot kul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamhu Allah. Thuaj nëse fshehni ato që keni në gjoksat e juaj, apo e shpallni, e shfaqni, gjitha këto i din Allah subhanahu wa taala. Edhe nëse e mani fshat, Allah e din, edhe nëse e shfaqni, Allah e din. Po qëllimi në gjoksat e juaj, po është për qëllim zemrat e juaj. El-Alusi, komentuesi i njohur i Kuranit, Allah mëshiroj thot, wa inna ma dhakara as-sadra li'annahu mahallu al-qalb. Allah këto ajete përmend gjoksin, ka sa është vendi ku është të vendosur zemra. Mirë për qëllim pra është zemra. Po ashtu që po më lart, Allah subhanahu wa taala zemrën e shon në Kur'an qalb. Mirë po, për qëllim është mendja. Allah subhanahu wa taala thon surën Qaf, në ajetin 37, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb. Në këtë ka këshill për atë që ka zemër. Po për qëllim është për atë që ka mendje, edhe logjik, po që logjikon. Ibn Jariri, komentuesi i njohur i Kuranit, Allah mëshiroj thot, wal qalbu fi hadha al-mawdi' al-aql. Qëllimi me zemrën në këtë ajet është mendja. Pastaj e shpjegon thotë në gjuhën arabe thuhet filani nuk ka zemër për qëllim, pra është nuk ka mendje. Ose për shembull thonë që ka të shkoj zemra, që thonë të na ka të shkuar met. E kështu më radh. Po ashtu kur të bie kur i shpjegon kështu që tha më lart, thotë wal qalbu qad yu'abbaru anhu bil fuad. Zemra nganjëherë Allah subhanahu wa taala quhen fuad. Qështë e përmanë në ajetet më lartë. Pastaj thot nga njëherë Allah subhanahu wa taala pra i quhen sadr, gjoks. Nga njëherë thot Allah subhanahu wa taala me fjalën qalb ose zemër ka për qëllim mendje. Edhe i lexon ajetet që i lexon edhe në më lartë. Pastaj thot ay aqlun li anna al-qalba mahallu al-aql. Ato vende kur përmendet po çfarë po në surën Qaf, që Allah subhanahu wa taala i thot zemrës në këtë ka këshill për atë që ka zemër, po për qëllim as që ka logjik, që logjikon, edhe mediton. Po të kështu e ka thujtë Allah subhanahu wa taala, për arsye se vendi i mendjes është zemra. Dhe kjo është mendimi i shumicës dietar. Kurse vendi i zemrës është fuad, që e tha më lart, vendi ku vendoset kjo fuadi, pra zemra është në gjoks, thotë Allah dhe më mirë. Prandaj për kësaj na kalon çështjen e tretë, që ku ndodhet mendja. Po mendja me cilën na mendojmë ku ndodhet ajo. Dietarët kanë mos pajtim rreth kësaj çështje. Mendimi i parë është që mendja ndodhet në zemër. Edhe çështë më lart kjo është mendimi i shumicës dietarëve të Islamit. Qase Allah subhanahu wa taala surën Al-Hajj, në ajetin 46 thotë: "Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha wa adhanun yasma'una biha." A nuk kanë udhëtuar ata në tokë që të kenë zemra që mendojnë, edhe vesh që dëgjojnë. Prandaj kur të bie Allah më shorot kur e komenton këtë ajet thotë: "Adafa al-aqla ila al-qalb li'annahu mahallun." Allah këtu mendjen pi adreson zemrës. Nga se thot, aty e ka vendin. Po mendja ka vendin në zemrë. Kema në sem'a mahalluhu al-udhun. Ashtu siç e dim që dëgjimi vendin e ka në vesh. Edhe Ibn Atija, Allah më shërov thot, wa hadhihi al-aya taqtadi anna al-aqla fi al-qalbi. Kjo ajet thot kërkon më domos, po na tregon se mendja është në zemër. Wa dhalika huwa al-haq, thot edhe kjo është e vërtetë. Wa la yunkiru anna lid-dimaghi ittisalan bil-qalb. Yujibu fasad al-aqli mata ikhtalla ad-dimagh. Do të këto nuk kundërshton fakti që me zemrës edhe trunit ka lidhje.
Po zemra dhe truni padyshim që ka as lidhje të fortë sa që në momentin kur prishet truni, po kur ka defekt truni, edhe ka dëmtohet truni, të prishet edhe zemra. Mendimi i dytë i dietarëve është se do thot vendi i mendjes është në trum. Edhe kanë argumentu me këto që e thamë më lart. Nga se njeri kur dëmtohen tru, hub mendja. Prandaj sa për kësaj kuptojnë që mendja në vendin e ka në tru. Mirë po Imam Nevavi, Allahu mëshiroftë, i kundërpërgjigjet saj e thot la hujjata lahum fi dhalik. S'kan argument në këtë fjalë që e kanë sjell ose argument tyre. لأن الله سبحانه وتعالى أجرى العادة بفساد العقل عند فساد الدماغ. Nga se Allah ka bërë ligj që kur dëmtohet truni, njëkohësisht mu dëmtohet zemra. Ose kur truni ka defekt, edhe zemra ka defekt. مع أن العقل ليس فيه edhe pse thot mendja nuk është në tru. ولم تنع من ذلك. Thotë këtu nuk kemi kurfar kontradikte. Po kjo fakti pse Allah subhanahu wa taala ka bërë se ligj që kur dëmtohet truni, në humb mendjen, kjo nuk tregon që mendja është tru. Nuk e pengon pra faktin me thonë që mendja është zemra, nga se Allah ka bërë ligj që kur dëmtohet truni, u dëmtohet se u prish edhe zemra. Pra vërteta është që mendja është në zemër, siç e kanë thonë shumica dietarë të Islamit, mirë po që është thamë mes mendjes edhe mes zemrës edhe trunit ka lidhje të drejtë për drejtë. Ka lidhje të ngushtë edhe të drejtë për drejtë. Allah subhanahu wa taala ka bërë ligj që atëherë kur dëmtohet truni ose prishet truni, mu shkatërrohet dhe mu prish edhe zemra. Mirë, pyetja e katërt që është shumë e rëndësishme është cilat janë llojet e zemrave që janë përmend në Kur'an. Allah subhanahu wa taala në Kur'an i ka përmend disa lloje zemrave. Ose më mirë me thonë, i ka përmend që njerëzit kanë 3 lloje zemrave. Pra janë domë këto 3 lloje zemrave njerëz. Gjithë njerëzit. Zemra e parë është el qalbu selim, zemra shëndosh. Allah subhanahu wa taala në surën Shuara, në ajetin 89 thotë: "Yawma la yanfa'u malun wala banun." Atë ditën e Kiametit nuk bojnë dobi pasuria dhe fëmia. Po nuk bojnë dobi njerit as pasuria as fëmia, fuqia që ka pas. Illa man ata Allah bi qalbin salim. Përveç ai që del para Allahut subhanahu wa taala me zemër të shëndosh. Lloji i dytë i zemrës është zemra e vdekur. Allah subhanahu wa taala surën Al-An'am, në ajetin 22 thotë: "Aw man kana maytan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas, kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharij minha." Është njëjtë ai që ka qenë vdekur edhe ne e kemi ngjallë. Po ka qenë vdekur jo fizikisht, po zemra ka pas vdekur. Thotë Allah subhanahu wa taala ne e kemi ngjallë. E ka ngjallë përmes udhëzimit që ja ka, përmes imanit, besimit. Edhe kemi dhënë dritë me cilën ai ecë në mesin e njerëzve. Po thotë është i njëjtë kë me atë i cili është i zhitur në errësira edhe nuk ka mundësi me dalë prej tyre kur. Po ashtu në surën Araf, Allah subhanahu wa taala në ajetin 79 thotë: "Wa laqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal-ins." Shumë prej njerëzve dhe gjinëve i kemi paracaktuar që me qenë banor zjarrit xhenem. Pse thot lahum qulubun la yafqahuna biha? Ka sa ata kanë zemra që nuk mendojnë me to, nuk logjikojnë. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, dhe kanë sy që nuk shikojnë, nuk shohin me to. Walahum adhanun la yasma'una biha, edhe kanë vesh që nuk dëgjojnë me to. Po qëllimi është jo që nuk shohin kështu fizikisht ose që nuk dëgjojnë, mirë po nuk e dëgjojnë edhe nuk e shohin të vërtetën. Po janë të verbuar edhe shorëve ndaj të vërtetës. Edhe nuk e kuptojnë vërtetën me zemrat e tyre. Po kjo është zemra e vdekur. Pra ata Allah thot ulaike kal an'ami bal hum adall. Ata janë sikur bagtit. Ata janë edhe më të humbur se sa bagtit. Ulaike humul ghafilun. Gjasë këta thot janë të shkujdesurit. Po që nuk janë në vëmendshëm ndaj vërtetës së ndaj argumentit. Edhe zemra ose lloji i tretë i zemrës është zemra smur. Allah subhanahu wa taala në Bakara thot: "Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada." Ata zemrat e tyre kanë një lloj smundje, cilën Allah subhanahu wa taala ja ushton edhe më shumë. Wa lahum adhabun alim bima kanu yakdhibun. Ata kanë dënim të dëmshëm për shkak se kanë ngënyer, kanë qenë hipokrit.
Po ashtu në surën Ahzab, në ajetin 32, Allah subhanahu wa taala ju drejtohet grave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe thotë fala takhda'na bil qawli. Mos flisni, po kur flisni, mos flisni me përgëdhëli. Po me fjalë, do thotë joshse. Pse thotë fayat ma'al ladhi fi qalbihi marad. Që pastaj ai që në zemrën e tij na ka smundje, me ju lakmu juve ose me ju dëshiru. Po kështu i mëson Allahu subhanahu wa taala gratë e pejgamberit edhe gratë e muslimanëve. Që mos me fol me za tërheqës, me fjalë tërheqëse. Ka sa do taj që ka në zemrën e tij smundje, ju dëshiron ju. E Allah subhanahu wa taala këto tri lloje të zemrave i ka përmbledhur me një ajet ose me një sure. E që është surja Hajj. Pra Allah subhanahu wa taala tregon këtë sure që Allah ka bë kader, ka bë ligj tek gjithë të dërguarët, edhe te pejgamberi sa son ka ndodhur kjo. Që kur ja ka lexuar njerëzve shpalljen e Allahut subhanahu wa taala, Allah ka leju shejtanin me një rast vetëm që me ndërhyr në shpalljen e Allahut edhe më thon disa fjalë vetë. Allah ka leju këto. Pse ka leju? Allah e shpjegon thotë liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lil ladhina fi qulubihim marad. Allah ka leju këto që ka ndërhyrjet e shejtanit me bos provë për ata që në zemrat e tyre kanë smundje. Pa që ka smundje në zemrat e tyre, po ka dyshim. Smundje rreth vërtetës, momente që e dëgjon këto, dyshon rreth vërtetës. Se ka këtë smundje. Wal qasiyati qulubuhum, edhe ata që kanë zemrat të ngurta. Pa që ka kjo zemra smut e para. Ata që kanë zemrat të ngurta, po që kanë zemrat të vdekura. Për këtë është provë kjo çështje që e ka lejuar Allah subhanahu wa taala më ndodh. Wa inna adh-dhalimina la fi shiqaqin ba'id, sot Allah pastaj edhe vërtet keqbërësit janë në një përçarje të madhe me Zotin. Pastaj thot wal ya'lam alladhina utul ilma annahu al-haqqu min rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum. Dhe që ta din ata cilëve Allah subhanahu wa taala ka dhënë dije, pra i ka udhëzuar Islam. Në të vërtetë i ka dhënë dije që kjo është e vërteta prej Zotit. Pra shpallja është e vërteta prej Allahut subhanahu wa taala. Pastaj ti besojnë asoj, bënshëm edhe të qetësohen zemrat e tyre. Pra që të përulen edhe të bindën ndaj të vërtetës. Pra kjo është zemra shëndosh. Wa inna Allaha la hadi alladhina amanu ila siratin mustaqim, fa do vërtet Allah i udhëzon dhe i drejton në rrugën e drejtë ata që kanë besuar. Për këtyre tri llojeve të zemrave është vetëm njëra prej tyre që nëse njeriu e ka, do të shpëtojnë ditën e gjykimit prej zjarrit të xhehenamit. Edhe do ta fitojë xhenetin. E kjo është zemra shëndosh. Po zemra e cila është kthyer ka Allah subhanahu wa taala. Në surën Qaf Allah subhanahu wa taala përmend këto: "Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id." Jo shumë lart prej aty, po prej xhehenamit do të afrohet xheneti, do t'ju afrohet xheneti besimtarëve të devotshëm. Atyre që ju ndrojt, kanë pas frikë Allahun ju ndrojt për mëkatet. Hadha ma tu'aduna li kulli awabin hafiz. Sot Allah kjo është që është premtuar juve. Edhe për çdo kon i cili është kthyer me pendim te Allah subhanahu wa taala është rujt për mëkatet. Man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa jaa bi qalbin munib. Për atë i cili kur ka qenë vet, e se ka pa kurkush, e ka pas frikë gjithëmshirshme. Për momentin kur se ka pas kush në njerëzve i ka friksu Allahu subhanahu wa taala. Për këtë pra do të jetë xhenit. Prandaj thotë ky e takon Allahun, edhe del për Allahut me zemër të penduar, po me zemër që është kthyer ka Allahu subhanahu wa taala. Edhe këtyre ju thuhet udkhuluha bisalam, hinën e xhenet me selam, me paqe dhe siguri. Dhalika al-yawmul khulud, kjo është dita e mshimit. Lahum ma yasha'una fiha wa ladayna mazid. Thotë Allah ata do të kenë aty në xhenet çka dëshirojnë, kurse ne do t'ju shtojmë edhe më shumë për shpërblimeve. Po qëllimi është, siç kanë ardhur shpjegimet e selefit, po shikimin e fytyrën e Allahut. Atë kjo është shtesa që jepet besimtarëve më shumë se xheneti. Pastaj thotë wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batashan fanaqabu fil biladi hal min mahis. Sa breza, pra breznik kemi shkatruar para tyre, që kanë qenë shumë më të fuqishëm se ata. Thotë ata kanë bredhë në për tokë. I po thotë nuk kanë pas ku me gjetë streh, nuk ka ordenimi Allah subhanahu wa taala. A kanë mujt me gjetë streh? Pas mos kanë gjetë streh.
Pastaj thot inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun wa alqa as-sam'a wa huwa shahid. Në këtë ka këshill për atë që ka zemër. Zemër të shëndoshë edhe që ka, që thon zemër që logjikon, që dëgjon me vëmendje edhe dëshmon për të vërtetë. Prandaj nëse ne dëshirojmë me shpërtu pi dënimit kësaj bote, para dënimit botës tjetër, edhe që me fitu lumturinë e kësaj bote, edhe lumturinë e botës tjetër, atë do t'i kushtojmë rëndësi përmirësimit zemrës tonë. Pa të mundohemi ta përmirësojmë zemrën tonë në çdo çast të jetës tonë. Po vazhdimisht jemi të angazhuar me zemrën tonë. Pa të mundohemi që ta përmirësojmë zemrën, që zemra jonë të jetë zemrë e shëndoshë, pa të jetë kalbun selim, zemrë e shëndoshë e pastër para Allahut subhanahu. E përmirësimi i zemrës bëhet përmes disa mjete ose përmes disa rrugëve që gjitha janë përmend në Koran edhe në Sunet pejgamberit sa. Këto autori, Allahu mëshirofti, përmend natën, përmend mësonte në mënyrë të përmbledhur. Po rrugët ose mjetet për cilat përmirëson zemrën është spari me njoftë rëndësinë e zemrës në raport me njeriu. Pastaj rëndësishme është zemra për njeriu, sidomos për besimtarin. Pastaj me pas besim të vërtetë edhe vepra të mira. U pajis sa më shumë me dije fetare. Me vizitu sa më shpesh varrezat. Me marrë në llogari sa më shumë veten tonë. Me lutë Allahun subhanahu wa taala që mi përmirësoj zemrat tona. Edhe do thotë kur të flasim, me folë vetëm fjalë të sakta, fjalë drejta. U largu për fitnave. Kjo është shumë e rëndësishme. Mos me leju vetëm me përfshin fitnat që ndodhin mes muslimanëve. Me të pas zemër të mëshirshme, e sidomos më tregu të mëshirshëm ndaj jetimëve. Po ashtu veprat tona më mundu që gjitha mi bëjmë sinqerisht të pastërta për Allahun subhanahu wa taala. Mi këshillu udhëheqësat aq sa kemi mundësi, edhe mi përmbajt xhamatit muslimanëve, mos më ndo. Si edhe zemrën tonë gjithmonë e pas mes frikës edhe shpresës. Mi do shumë xhamiat, shtëpitë e Allahut subhanahu wa taala, edhe me përmend sa më shumë Allahun subhanahu wa taala. Pastaj me shtu sa më shumë leximin e Kuranit. Edhe me njoft mirë llojet e zemrave. Po kjo temë kam na përsëritur pak më në detaj inshallah në tarmën. Po gjithashtu do thotë me njoft mirë edhe smundjet e zemrave. Cilat janë smundjet e zemrave, cilat janë ilaçe. Cila është mënyra se si mi shëru këto smundje e zemrave. Pastaj autori përmend pra smundjet e zemrave dhe mënyra se si shërohen ato. Këto janë pra tema inshallah për cilat do të flasim në derset e ardhshme. Në fund do të këtij dersi ne lutim Allahun subhanahu wa taala që më shpërbly autorin me të mirat e tij, më shpërbly me xhenet, me mëshirua dhe me fal, pasi që thon autori ka vdek. Do thotë me dhon xhenetin dhe më rujt për zjarrin e xhenemit. Dhe gjithashtu e lutim Allahun subhanahu wa taala që më përmirësoj zemrat tonë, e më na bëj për atyre që përfshihen në jetën e surën Shuara që lexuam më lart, po Allah thotë yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah qalban salim. Në atë nuk do të bëj dobi as pasuri as fëmijë përveç atij i cili e takon Allahun subhanahu wa taala me zemër shëndosh. Allahu a'lam, Allah e di më mirë. Wa sallallahu nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.